Edhe në tonë ramën zjedha e këti eurodeputat në Belerit. Përse? Politikisht. Farëq. Ramat triumfoj. Sepse megalomania greke theu thundët në... Megalomania greke ishte edhe deklarimi i ambasadës greke. Natyrisht lufta me mirë që i bën shteti është heshtja dhe zhvlefsimi absolutisht i çdo lloj komunikimi diplomatik protestues ndaj tyre, sepse si rregull me drejtë Tajlandit nuk mund të thonë si vend të nesërmen ambasada ministrëve të hashme do të tërishte në proteste, se është ndryrë punë të brendshme. Do hajm të është godas sistemi i drejtësisë. Po i lën të gjitha këto, ne nuk duhet i përgjigjemi megalomanisë greke me megalomani shqiptare. Jo. Ne jemi në rrugën tonë të drejtë të Zotit, por edhe njëkohësisht edhe ligjore. Dhe vendosja e dinjitetit dhe sovranitetit kombëtar, flamur të cilën Rama, me që se mbërë pyetjen, përne po kap Rama, e vendosin vënd. Dhe sot nuk ka shqiptar i cili në këtë betej po e quaj të organizuar, nuk i e pikët Ramës. Jo, gjuhët dhe landit ta fitoj, dhe është e vërtet që fitoj. Dhe në planin politik, në politikën e bëndshme, Rama fitoj, ta një vinë politikën e jashme. Unë nuk di që të ketë një faktor ndërkombëtar politik, i lartë ose i mesëm, që të ketë penalizuar në mënyrë deklarative, fillimisht pastaj me veprime, politikën e shtetit shqiptar me marrëdhënien me Belerin. Përkundërzi, gjithë faktori ndërkombëtar ka penalizuar shtetin grek. Kështu që veprimi i ambasadores greke ishte një veprim i cili në të gjitha të plotë që ndërtuan pritej të ndodhte dhe është veprimi i fundit politik që merr shteti grek në marrëdhënien me Belerin. Nuk do ketë masë reagim tetë, do ketë një reagim deklarativ ditën kur do të pretendohet që Beleri duhet të betohet, por ka një problem. Beleri është shtetas shqiptar në Shqipëri dhe shtetas grek në Greqi. Po ti ishte shtetas shqiptar në Greqi, problemi e lidhë absolutisht me Shqipërinë. Po ti ishte shtetas grek në Shqipëri, e lidhë absolutisht me çështjen. Ai është zgjedhur shtetas grek dhe i nështrohet kompletizacionit grek në atë krah dhe nuk ka të drejtë kërkoj liri në një shtet tjetër ku nuk është shtetas. Në Shqipëri ai ka kryer një vepër penale. Për sa kohë ka kryer vepër penale, nuk ka në botë një dispozit e cila e detyron shtetin, kushdo që të jetë ai, në rastin ton shtetin shqiptar, që meqense si shtetas grek ka fituar disa të drejta dhe liri, shteti jon të bëj politikë penale në mbështetje të legjislacionit, po them. Sepse mundet të ketë edhe një moment të tillë. Mund të ketë edhe një moment të tillë, ti thon po. Përfundimisht Beleri, Neymar do bëjmë zgjedhjet. Beleri të vazhdoj të bëjet në vetë si shtetas grek, dhe nga kjo moment, aje e bëjt një kompromisi ma politik normalisht në këtë rast, nuk kemi pse në të dy shtete për hit Belerit të prodhojmë këtë situatë që është anormale me dy popujve që kanë bashkjetuar në pache, kanë një bashkjetuar pavarësisht me galomanis dhe politikës shoviniste të grupeve ekstremiste që po e mbisundojnë politikën greke në këto moment që flasim, por që mbarun zgjedhet ato gjitha të venë në normalitet. Dhe të dy vëndet, pra të dy qeverit, tani tashmë të drejtojnë që të vendosin urat e komunikimit dhe të vendosin normalitet në këto marrëdhënie, sepse i shërben dy vëndve. Beleri mbaroi si çështje. Do vej deputet si shtetas grek, këtu do bën zgjedhjet në Neymar, në zgjedhjet e Neymar, mos guxojmë Greqia të vijë me atë frym që ishte ndryrë punë të brendshme dhe ndryri në zgjedhjet në Neymar, të jemi absolutisht ndërgjeshëm zgjedhjet, t'i bëjmë të dy palët edhe faktorit shqiptar. Je i sigurt që nuk ka për të qenë agresive Greqia të bjerë autobus në emigrantë? Po do t'i sjell ajo, por mos harrojmë që njerëz ja thyen dhëmbët dhe prandaj ky gjithë aksioni është një tregim i vendit, thonë zotëri, në Shqipëri jemi ne zotër. Ju e bët atë veprim dhe bët gabim që e bët. Por ne kemi shumë instrumenta që nxjerrin palarat në vend tjetër. Sa e palari ishte kjo? E palari, një e vërtet e cila kalojnë ato korridore që janë korridore ligjore, po ishte e vërtet. Se blere vota, a kupton ti që në kuqin ti më burë dhe otë, këtë vit votuan shumë më tepër për Belerin, që lidh Belerin me kuqin? Mirë me i marën që pretendojnë që ka komunitet, po me kuqin që lidh? Një komunitet patriotik që kur s'ka qeni lidhur me faktorin grek? Dhe me këta të morim tepër. Po nuk duhet t'japë të fakte, po them, do një të bëjmë zjedhe, t'i bëjmë të ndershme, ku të dy palet kënë monitorus, po jo ndëryrje. E, do një të ndëryni, mos arrojmë që jemi në troje tona. Dhe përsa kohë që jemi në trojnë tona, vetë këj fakt në jebë gjithë e përsit që instrumenta që do përdojnë një të kundërpërgjirë në të njëtën formë.
Por nuk do ta bëjmë gjë të tillë. Ne do të kërkojmë zgjedhje të lirë ndërsa. Po e kanë thënë ata do rivendosin djalin e Belerit. Le ta vendosin. Edhe Beleri mund ta vendosin. Shteti shqiptar është Beleri. Mbaron dënimin, vjen. Por unë them, tashmë çështja e Belerit ka mbaruar dhe duhet kthehet normalitet politika, se jeta është normale. Jeta është normale. Zgjedhjet mbaruan, Beleri takzoi atë mandat që i dha populli grek, është drejtë e tij. Nuk pretendoj të mbroj liri të shqiptarve, nuk e pretendoj sepse ai nuk po vete si një shqiptar ose si një person me frymë me cilën funksionon Bashkimi Evropian, që është misia, bashkëpunimi, integriteti, njohja, ai po vete si ekstremist. Ai po vete si ekstremist, do nuk e di s'do përfaqësohet. Po nuk do t'i futem këtë kapitulli, nuk do t'i futem. Po më mirë që s'di të flasë se s'ka për të folur zonë më. Po çfarë do thotë orish, orec edhe një herë. Ishi shtat Beler. Se shtat Beler ishin në parlament, shtat grekë Beler, me atë frymë kanë vajtur. Ikën tre, u shtua një, se janë pesë tani. U shtua thjesht një Beler, që është Beler, po si themi ne, të gjithë ata të Berishës shkanë vetëm i fytyrë Berishë, kur e themi shpeshherë ne. Sepse edhe atje, ishin gjashtë parlamentar grek, këtë frymë kishin. Okej, Landi, në të ardhmen, parashikon një për konfliktim të ri në Himar? Grekët kanë deklaruar që do rivendosin djalin e Belerit, kanë thënë, pak të në këshu e në shreu. Po mi po mirë, le vendosi dhe në IPI, nuk ka ndonjë problem, trashëgimi është ajo. Sepse unë kam idenë që me Belerin u humb betejë më tepër për neglizhencë të së majtës, që të mobilizonte krahun e vetë, mendoj që e fiton gorë. Ma, betejën atje u humbi ai që ishe kandidatur, por kaq është, më thjesht. Jo, mos i bini qartë, Landi. Janë 2785 persona që kanë kaluar brenda një dite kufirin, kanë votuar dhe janë kthyer mbrapa. Po 2785 është një ngjarje e papritur. Se nuk mund të presësh tani që në një zgjedhje lokale ti me 4000 votë. Me po aq ishin pra. Dhe diferenca dhe me 10 vota. 10 vota diferenca. Do të thënë, ka normalitet dhe kjo normalitet është argumenti mjaftueshëm që në perëndim kur i vete në ato kancelaritë thua shiko çka ka ndodhur dhe të gjithë njohin politikën. Me një veprim zgjidhet kjo tani. Që opozita mos bëj atë jo gabim, jo gaf, pa atë krim politik që bëri. Tradhësi kombëtare thua, ta mbushim gojën. E till është. Vetëm interpretuar. Me Belerin në fakt e mbyllën historinë e tyre, kështu e mendoj unë. Sidomos vajtja mbrapa e Nokës, Gjekmarkaj dhe Boçit për të takuar përfaqësues të djathtës greke ishte shumë e rëndë, se ne e harrojmë këtë. Sepse ata duan që nëpërmjet asaj të marrin benefit politik. Po kjo është e poshtër, kjo nuk është ndershme. Është shumë e tejkaluar si. Po ja prasht. Okej, nice. Po kaq për pritjet e spërit gjithë. Mashana dheu në gjuhë të huaj, pastaj mashana në shqip, e ka thënë ai. Në mënyrën se u interpretua, se u interpretua si një luftë etnike, luftë politike ishte normale. Mbajnë pjesën e luftës politike dhe e pranueshme ti vej edhe Noka dhe por kur gjithçka po interpretohet në pista etnike, stopsen. Po fal, Beleri etnikisht u luftu, u vu politikë. 2001-shi. 2001-shi, besoj ke qenë. Jo ke qenë tu, po ti ke qenë tu. Edhe atëherë kishe PD-PS, po u bën bashk. E dim gjithë modeli është 2001-shi. Modeli më i mirë. Ikën ato kohë. Landi, falenderoj që ishëm me mua. Falenderoj të anë i kënaj Shqipër. Gjithashtu, përshëndaj të thonë. Inxhinier, falenderoj që ishë sot me mua. Kënaj si imja. Falenderoj dhe juve që në ndoqët natën e mirë.